Maturantët në të gjithë vendin ju nënshtruan këtë të njëjtë testit të dytë, atit të gjuhës dhe të letërsisë. Përmes alternativave, 32.000 maturantë u testuan për njohuritë e marra gjatë 3 viteve të fundit, duke u përmbajtur protokolleve të përcaktuara në raport me situatën e COVID-19. Për ish deputetin e Partisë Demokratike, Luciano Boci, testet e maturës shtetërore për shkak të situatës si jashtëzakonshme duhet të anulloheshin, njësoj siç u veprua edhe në shtetet të tjera. Kam mbrojtur idenë e mos dhënjes provime të maturës, por ja që ky vendim i dërgoj maturantët në sallat e shkollave, cilat nuk plotësojnë standardet europiane të shkollave të shëndetshme, dhe rreziku i përhapjes koronavirusit ishte dhe është i madh, dhe rezultatet e fundit e dëshmojnë edhe këtë alarm dhe shqetësim tonin. Vendet fqinje, Italia, ose vendet tjera, që si Anglia, morën vendimin e mosdhënjes provimeve të maturës të gjitha niveleve të provimeve përmbyllëse në sistemin parauniversitar, duke shënuar një notë parashikuese në bazë të vijimësisë që nxënësi ka për gjatë viteve, 3 viteve, 4 viteve. Boci flet për rrezikun që testet e maturës të prodhojnë pabarazitë të theksuara mes maturantëve në ambicien e tyre për të hyrë në universitet. Pra jemi në kushtet e një mature të bërë me forcë, pak a shumë me dhunë, por të një mature krejt formale e cila nuk pasqyron ose nuk konkludon përgatitjen e saktë të nxënësve. Rezultatet janë do dalin krejtësisht formale, thashë diferencat nuk do ekzistojnë, dhe ndodh dhe ajo pjesa tjetër e mos meritës nxënësve që nuk kanë performuar mirë përgjatë 4 viteve, por që rastësia e rrethimeve të alternativave, e ndihmave pa esap, pa kufi që jepen klas, e lehtësisë testeve, të bëjë që notat jenë uniforme dhe në pas kjo të ashpërsoj garën në mënyrë të pa drejt për pranimet në universitete. Ish deputeti kujton se Ministria Arsimit dështoj me mësimet online dhe tashmë po i detyron maturantët që çdo 3 ditë të testojnë për njohuritë e tyre. Nga një anë kemi një situatë shumë të rënduar, stresante për maturantët, dhe nga anë atjetër kemi një proces të keq administruar. Faktet e keq administrimit kanë dalë, jo vetëm për, e kam fjalën për protokollet e sigurisë që nuk janë respektuar, mënyra e komunikimit të ndihmave abuzive që mund t'jepen në sala, janë denoncuar përgjatë provimit të anglishtës dhe sigurisht do të kemi edhe denoncime të tilla. Javën e ardhshme pritet edhe përmbyllje e ciklit të testeve të maturës shtetërore me provimin e matematikës në 15 qershor dhe ato të lëndëve me zgjedhje në 18 qershor.